Ik ga u zeggen, Jan activist in het stad in het Turkse. Dhe mundohen që t'jem aktiv në qështë e ndryshme mjedisore që përkasin qytetin e Turqit. Unë si aktivist, në gjithë kolegët e mi, e marë për papastërtit ose delin ureve të papërpunuar në det, uret e zeca. Dhe këto uret kanë disa pasojë në shëndetit e njerëzit, nga infekcionet tek e ndryshme në pjesë e ndryshme të trupit. Si aktivist kemi marrë disa hapa institucionale që janë adresu institucionet për kasën që është UKD-ja ose të ujësirës e kanalizim të urës dhe bashkisë Turqit për marrjen e masave sa më të shpejta në kolektorin për kasën që të derdhë uret e zeca. Institucionet nga kanë thënë që do marrjen masa në ndërprejen e minjere që të ureve dhe papër të punuar dhe jetë ani nuk kemi një ndërprerje të ureve të papërpunuar, do më thonë, akoma kemi derde të vazhdueshme. Kjo është një çështje e nxehtë, pse prek shëndetin e çdo qytetari turqisht, po edhe turistëve që janë. Shpresoj që të kemi sa më shpejt një zgjidhje të kësaj çështje, dhe inkurajoj çdo individ, çdo qytetar që të jetë sa më aktiv në zgjidhjen e çështjeve që kanë bënë me mjedisin. Për shëndetin dhe për